Ma e fotografinë e fundit nga qytetarët për Gjakovë është në pytje, tani kur flasim për vlera konservatore, shumë e rëndësi. O të e du të mu përgjesh për to. Po, zgjini se e pa shumë qytetarë ma këshin dërguar këtë, me shumë rëndësi, ndalesa e mbulesës këtu në një shkollë në Gjakovë, tani cila shkollë është dhe cila shkollë nuk është, nuk e dim, ndalimi cigarës, i alkoholit, i armëve, ka irrituar shumë kënd, ka reagime publike, ndër cilën edhe zonja Duda Bale kishte reaguar. Po, tani kjo e përbashkët si kryetari komunës. Si kryetari komunës, gjini, cila është e vërtetë e kësaj fotografie, e para, dhe në fakt, faleminderit kushtrim, edhe po më vjen mirë që e ke nxjerr, sonte e kom pa, sonte është heq, 52 shkolla i ka Gjakova, nuk e kom pa një gjotë tilë, është totalisht e papranueshme për mu, nesë më nxjesë kom takime me sëqaru, jo që me u heqë o heqë, po kom takime me sëqaru dhe kush ka vendosë. Edhe në shkolla e mes me teknikin në zhvedin një gjotë. Nuk është beransi, nesë sëqaru ju në gjithë këto, është heqë, është e papranueshme në qëfar do aspekti, ta mën puna, shamijat revolet totalisht papranueshme krejtë, nesë do t'i shojmë edhe cila do t'jenë masat, por për shkollat e Gjakovës nëse më ndëgjojnë, nesë më gjithë kanë më ndëgju gjithë, nuk ka nevoj kur far shenja është ndalesave me qitë në shkollë, se shkollat nuk janë as aeroport, as polici, nëse dikujnë Gjakovë i ka shku menja me qitë kështu, jo vetë që o hekë, po s'kanë me i qitë mo. Ju kërkoj falje gjithë atyne që ndihën të fymë. Nuk është bo me vendim, qëfar do vendimi politik të komunës Gjakovës, as kryetarit komunës, as drejtorve, as asamblesë, kur një funksioni politik. Pra e vërtit qenë ka si qenë ka ndo një fotomontaj, se jo, shërë bëjnë jo, dhe fotomontaj. E di që ka qenë, se e di që është heqë sonte. Sonte e kompo, sonte është heqë.